ta pi me punë. Epi ti ta pi unë. Absolutisht, nuk bëhet fjalë, na bëhet mirë. Drejtohet me të. Po e di se si duket gruaja. Pishën dy tri gota, atëherë zenë është duhet. Plot gojë me përgjegjësi shumë të madhe, nuk kam provuar kurrë kaq raki të fortë. Mu lodhe? Nuk më të shë si njetë mishtë. Nuk ju le. Tjeta. Ja tjeta, mirë se ju gjeta. Edhe mirë se keni ardhë. U lodhe? U lodha si që e asim unë të njosë. Që më bëj ande? Pa që këm jo, 30 i shita të në kullot. Ah, vetëm dhike? Dhit lopën, e ata ka fshati. Po lopë sa ke? Një, vetëm për vete. Për vete mo. O ka se mam shkon kjo? O, shumë bukur, veç ta Se gjosh. jam, unë jam jugore. Po mirë pra, po që do sa të shipojmë se ma mika, shipoja flutero drejt jone. Ah, më kritikoj. Drejt. Jam rregull kështu. Ha, Drejt diku, Apo kështu. drejt diku. Ulemi aty dhe bëjmë një bisedë qytetare. Është? Dhe u dënë ky divani sa. Jam në Martanesh, që ta dini. Është bëruj, s'ka gjë. Hajde, se të ndihmoj dhe unë. E si keni shkuar? Mirë, faleminderit, si jeni ju? Po mirë. Ta vendos pak mikrofonin që ta marrim zërin tamam? Po se bërtas në kështu më se s'ka. Jo, jo, pse të lodhesh ti? Se ju hani kështu ushqim bio këtere, Po, keni zërin shumë të lartë. Normale se janë ata për na po rrim ka për atë ushqim, për ata Vetëm për ushqimin po rini apo po rini për vendin, po rini për po rrim për vend, po edhe për ushqimin, po që është diçka gjë bio, gjë e pastër, ku i thon llafit e pa. Mhm. Është Po mirë, hajde tani, çfarë ndryshimi kemi ne të dy, unë që nuk i ha bio. Ja dhe unë, na, mashallah jam. Po jo, mashallah, shi që mirë, je, që është bete, po si dhe qofë se e se e prodhon me dorë tone, direkt, e merr në kopësht të pastër, pa helme, pa... Po edhe ne na e pesticide. prodhojnë të tjerët. Ham çat ham. Pa, ja ham që ta ham, është janë tjetër e jemi, po, ashtu sa lajon jemi, po që... E, kryesore se e pastër e se bo prej duhet tuja. A është e ditur ajo gjë? Po prap ju i bin, bëni hilet. Jo, Po ju, ne hilet i bëjnë ata fermerë që kanë me shumë, se unë për tri domate, për tre speca se mirë, nuk më pëlqen të bëj hilet. Po nuk them ti personalisht. Po jo, po bi llafi. Po edhe Ah. ato domatet ku i marr Ashtu. unë, nuk hahen. Ashtu. Nga Kurse, fshati i marr. kurse këtu i merr nga fshati, po më varet se kam mjell në përqit, ai ka mjell me shumicë, edhe do dy tre mishtë do do a bëj dërmoj. Zoti Kasem, Po. me qenë se është herë e parë që unë po vi në Martanesh. Shalla vjen në më herë tjera. Jo, për natyrën që keni kam për të ardhur. E, po i kështu E pra. keni shumë të bukur. Po njerëzit, Po njerëzit shumë mirë janë. S'kemi ankesa në për njerëzit, në njerëzit si mas vendit janë as. njisha, e? Po, Më të mirë se Dibranët? po, Dibranët aty ty, por që më të mirë se Dibranët. Më të mirë se Nuk ka, Bulqizakët? ku e gjeta trupti se çaj vetën e vet? Ja, aty Ha? shanti, e di unë, prandaj të gasmoj. Ha, ku i gjeta, po që më thuj ti se gjesh e rob se çaj vetën e vet. Më fol pak për Martaneshin, se kam dëgjuar shumë, e kam dëgjuar për historinë, prandaj doja një zotëri që të ma shpjegonte. Martaneshi, ça do thotë për Martaneshi? Martaneshi ka qenë një vend ku i thonë vapit historik që në kohët përparshme, që është kohët luftës. E mirë këtu, mirë këtu në ashtë është Terezia mu shpërbon nga disa kushte, për që Martaneshi ka qenë një vend, ka qenë 300 e sa shpi në Martanesh që kishte lezet me bagëti, me blegtori, me, me çdo gjë, me bujqësi. Po tani sa ka ngel? Tashi nuk e di, mund të kenë, e shumta me marrë gjithë Martanesh, mund të kenë ngel 70 shpi, e shumta, po them unë shumë, se ka qenë 300 e ca. Janë larguar jashtë apo në Tiranë? Po ca jashtë, ca në Tiranë, ca shpërnda me një fjalë që... Gjynah, më burgjë. Po gjynah, pra ta lësh vend mirë, po kushtet e atilla i detyruan. Po tani kushtet se se nuk e jeni shumë larg, sidomos tani që u bë rruga, ju afroi. A, tash su, në si u bë rruga pa, po rruga u bë. A do kthehen thua? Eh, ta s'no, edhe ka mundësi që të kthehen një pjesë. Po. Po si? Pse nuk e do fshatin pushteti? Pushteti e do fshatin, po që do se nuk ka kushtet. Po kushtet, pushteti pra i siguron. E po pushteti i siguron, po tash si t'ikin në pik ti ikun iki pjesë e madhe robit atëherë, për çfarë Prandaj po të them pra, se pushteti nëse e donte do mm. investonte, do ta kishte bërë këtë rrugën më përpara që do kishte ardhur. Sa herë janë bërë kërkesa për atë rrugë, e sa e sa, e s'e bën kush tashi masi ik më shumë, më jo më gjymsa po tre çerekët tash u bë rruga, do inshallah pretendojmë inshallah do kthehen. Nuk është braktisur vetëm Martaneshi, se unë shkoj në gjithë Shqipërinë. Po e di unë se unë braktis çdo vend gjë, mos jemi të ngju, por që secili sa hallin e vet. A mendon se ky ka qenë qëllimi i politikës? Po i poli, edhe i politikës po. A, ashtu se mos investon në fshat. Në fshat? Që këta njerëz si? Dy, tre me se do ikin. Edhe aja, po. Me kë jeton këtu? Në? Me kë jeton? Këtu në shtëpi me grut, me çun, Çuni nuk ka nuk është larguar, jeton këtu. Jo, jo këtu, këtu. Sa mirë, po ti e paske zemrën plot, mos e ke familjen e mbledhur. Po e kam familjen e mbledhur, po ç'do, ç'a do bëj këtu një? Ka u bën gjithë ata ditë që punojmë. Masaj lekët s'ka, pronarët s'kan, thotë s'kemi lek. Si ç'a do bësh? Ja këtu flet gabim. Po ç'a do bësh pra e kjo puna. Një është i diçka pastaj shkolla për fëmijët. Nuk ka. Avash, avash. Pes, pes nxënës klasë parë. E, plus të tjerat. Avash, avash, ajo qendra shëndetësore po drejt falimentimit, që del në pension e s'ka faj doktori. Po. Po që qendër shëndetësore keni? Po e kemi që në Krastë, ma. Në Krastë, sa larg është për këtu? Po nga këtu me komë është 45 minuta, me makinë, po në 10 minutash. Okej, po ujë keni? Po ujë kemi. Dritat ju ikin ndonjëherë? Po elbete, dritat ikin, ikin, se janë linjat vjetra që është vunë 1970-ën. Janë linjat tona. Tu fillu tensioni nalt, pa llogarit tjerat. Qysh kur janë bojë ata elektrifimi për herë të parë. Enverin pse e shani, ndërkohë që kishte të gjitha kushtet i siguronte? Enveri boni naj ca të drejta për të sha. Boni naj për të sha, boni kolektivizimin, kooperativat, pra që çdo merrte, çdo përfitonte kooperativë Martanesh. Ashtu. Janë ca, për i këta, se ca gjona i ka pas mira Enveri, me thonë atë që është. Cilat ka pas gjëra të mira? Gjëra të mira ka pas se shkojnë, shkojnë në spital, s'kishe për të pagu pare, interesi ishte jashtë mase ku i thonë vapit për pacientin, e kishte shumë, kishte gjëra të mira, qetësia po ishte, nuk Siguria. Ashtu, siguria po ishte, nuk, i, nuk them na që ka pas të meta tjera se jo po fole keq kundra partisë, shkoje në burg ose të pushkatojnë, ta jo po tradhtare, jo po një fjalë të dallimet, por që na i ka pas ata të mirat e veta. Po me Ramën si i ke muhabetet? Me Ramën s'na shkon muhabeti hiq. Pse? Unë s'e di. Nuk të ngjit, a? Nuk të ngjit se është i gjatë, apo? Jo, po, po gjatë le të jetë në 4 metra, po janë ca gjona që s'shkojnë. Çfarë s'të pëlqejnë, për shembull? Të vërtetën. Hmm? Çfarë s'të pëlqen? Ka shumë gjona të vërteta. Qeveria i heqë janë tu vra njerëzit për ditë si me qenë mona. Ashtu, çfarë Po nuk ju thot Rama, mor burrë, se ata vriten vetë. Vriten vetë, po ç'bën mi, ajo ministrja e punëve të brendshme, se ashtu. Merr rrogën kot ajo. Pa, po kota plot e që, po e kom fjalën se çfarë çfarë bën ajo, që, që kur të vriten njerëzit, njerëzit tu vra për ditë, çfarë masash merret? Pse u hoq ligji i asaj këtu i pushkatimit apo i Jo, varjes? burr, jo. A, jo, jo, ai Jo, duhet. tani. Se, e di, Jetën ta ka dhënë Zoti dhe ta marrë Zoti. jo, a kur ma merr Zoti, po bësh kur ma merr ti, si t'ja bëjmë? Burg, A? burg. Po në burg, ke paret, ke paret, shkon në shtëpi unë, Shkoj Atje. Hale Gomaret. Ku është kjo Hale Gomaret? A, është aty poshtë. Dëgjo, njerëzit këtu janë të mirë. Po nuk bëhet fjalë për I thoni, i thoni të vërtetë ata se nuk Nuk bëhet fjalë për Martanesh, kjo bëhet fjalë për Shqipëri. Jo, jo, më thanë që në Martanesh kanë frikë të flasin kundër Ramës. Jo, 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 s'bëhet fjala, një këtu nuk ka të bëjnë, ishte ku Enver, se për të foli llaf. Të i burg, përse në shi folë si dush. Po me Berishën si ke pas punën? Hmm? Me Berishën si ke pas marrëdhënie? Po në me Berishën as, as me jo, s'kom as, as me parti. Mirë ban. As me ja. Nuk kom me pas jo me hongër, as me pi, as për gjone. Çfarë pune ke bërë? Mirë, kom punu në kooperativë mirë sa e fillova kooperativën mirë sa e marova së dyta prej vendit. A, shumë. Pensioni sa ka dalë? A, pensioni është 98.000 lekë. Që dhe keni punuar ju në kooperativë. Ça do bëjmë me 98.000 lekë, të marr ilaçe? Çfarë ilaçe merr? Marr ilaçe për zemër, marr ilaçe për tension, marr ilaçe për diabet. Ha, mo ja bio i ha. Ha? Bio i ha. Po i ha bio që ilaçe që ma një qëmë, po këta, s'më bëjnë ndërmon këta, ha kumë sa dushti. Rakin e bëni shumë të fortë më Po rakin e bëjmë deri diku, si mas. E keqe? Jo, jo, s'më hyn punë, unë bëj raki, e jo, jo. E shet? Po e shes, e shes ku i gjej vend, e shes. S'është turp të pish raki, kësën. Po s'e pi. Rakin edhe unë e pi. Po të bëth mirë, po deshe ta bi, go, si ta pi. Çfarë raki e the? Si të dush, ku, kumull rrush thanë. Oh, ajo e thanë, s'është e mirë. Do i ki ka ki thanë? Ma sill një gotë. Po ta sill unë gotë me raki thanë me sekonda. Po edhe ti. Ha? Se po s'pati i zoti shpis. Po i unë e marr se mu s'ka për të mytë ja. Je fantastik. Ja. Ça të më për Martaneshin asnjë gjë s'mësova. Eh? Po ça të mësosh për Martanesh? Martaneshi ky ka që që po them. Ashtu. Për çfarë njihet? Njihet për i ka për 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 gjitha punët që ka pas për mirë, që kanë qenë Martanesh, se sot S'ekzistojnë më, e kanë kalu privat çdo mirë, çdo gjë, se kanë qenë punësu njerëzit i këtu punojnë mirë, pavarësisht se sa merrim atë kohë, të nderit bëhet fjalë, kurse sot po në ke privati, njëni thot s'kom lek, tjetri drejt përfundimit janë ata. Pra ka, kanë jetuar mirë, sepse... Kanë jetu, kur sa që mirë, kanë jetu shumë, kanë jetu njerëzit shumë mirë. Se kanë pas mundësi. Po kishte mundësi, pra si ishte miniera, ishte gjeologjia, ishte ndërtim miniera, ishte shumë me fjalë, shumë... Mundësi. Mundësi me, me jetu. Po tani me çfarë jetoni? Po e në tash i kështu, disa kurbeti, disa ke miniera, punojnë kështu pra të Punojnë akoma tek miniera? Punojnë për firmat. Po, firmat private që kanë marrë. E, po që... Me sytë nga zoti, a? Po zoti po, po, po s'punove s'bi gjo të poshte. Po edhe vjen. Ha? Jo, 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 po nuk lujtë e durët, o zot me e kot nuk ka. Pa, pyete një. Ha lutu i herë ti pa latë bi gjo. Dhe ta bi herë i gotë raki. Siva. E, që, e që dejmë për sot. E që dejmë, do bëjmë i tap. Tek banesa e zotit Kasem, në Martanesh. Kur është hera e parë që vjen, realisht të bën përshtypje qoftë edhe sikur të flas një banor i zonës, sepse ndjehesh, ndjehesh mirë edhe me problemet e veta që kanë prap tregojnë edhe thonë se si jetojnë këtu, si çdo zonë tjetër që është braktisur. Nga 700 shtëpi kanë mbetur Po e mbajnë me hatër, thot 70. Kanë ikur gjithë, inshallah po kthehen se sikur po ndodh një rikthim, po zhvillohen, po ju hyjnë në qejf këto agroturizmet e këto edhe po e marrin parasysh të kthehen edhe njerëz të tjerë. Jeton me familjen, me djalin, të paktën e ka zemrën plot se nuk i është larguar fëmijët jashtë. E tani po presim një gotë raki thane, ta bëjmë gëzuar si burrat edhe si gratë. O, zamzane, ça i thoni kësaj? Zamzane. E se di në i... A, këtu! Ka burra këtu? Të si kujtove ti? A. Ha, vazhde se na tremë se kemi ardhur në shtëpi. Nuk të remet robi. Sa grada është, më thuaj të vërtetë. Ai, nuk e di, si se ti të se nuk, nuk e di. A, po më teston mua, do ta dalloj. Unë kam provuar gjithë rakinë e Shqipërisë. Po do pak, do pak. Po ka se nuk mbushet kaq shumë. Jo, do pak. E kemi fshat, se nuk e kemi me, me të matë. Bëri top. Do ta pim kështu me fund. A? Po me fund e me puntos. Pastaj tensioni tuaj. A që s'di gjë unë. Ore djem beqar, ka këtu? Po ka në beqar, ka. Po pse na kanë mbetur beqar në këtë kohë, Kasem? Po kanë me që ashtu vjet terezia. Cila terezia? Bojo? Ashtu. Ka në beqar, ka në beqare. Edhe femra? Po, ato po. Mbeten femrat beqare tani martohen. Ikin në qytet. Sa të pijet, mor burrë, shi, shi. Hajde mirë se keni ardhë. Shëndet të keni çdo të mirë. Gëzuar edhe ju. Gëzuar edhe gjithë të zonës së Martaneshit, të cilët unë nuk i takoj dot gjithë. Shkema? Çe ka? Mos i hodhe ndonjë gjë atje brenda. Jo, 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 puro kështu do me thonë. Mos i hodhe spec djegës. Jo, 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 e ka vetë spec. Për zotin po e them kështu, Ah. me plot gojë me përgjegjësi shumë të madhe nuk kam provuar kurrë kaq raki të fortë. Nga Skrapari jam, që mbahet për raki Po pra, jam. Uf, tritol. Kjo 23 gradë duhet jetë. 24. Imagjino. Ha. Të bëra tap. Mu? Ty. Ja, ja. Po bën tap një gotë raketë herë kështu. Sa gota duhet pisha? Eh? Sa gota? Në këto të pak në një dy e tri. Po, atëhere... Atëhere ikën ajo. Zë... Dëgjo, është bukur edhe kur vjen vërdallë ajo. Po, po, kur të merret në mend se shko shumë. Të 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 nga ka ditë komët. Po mirë mos mban mend çka ke bërë, ama se di që jo, jo, men, men ma. Mban? No, po ma. pse thonë disa që nuk mbaj mend se isha i pirë? A, a, a ishte i pirë, pa i do me thonë për mu se këtë mahen mend. Të gjitha, a? Për mu po. Hajde, mirë se erdhe. Hajde. Ka është. Gëzuar. Hajde ta pi me fund. Jo, jo. Ha, ha, pi, pi jo, me fund. Me fund nuk e pi unë. Ha. Mm. Po, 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 po. Çfarë? Ja, a ke do pijet, ja, sa kemi që bëjmë. Më, nuk, nuk qikuj. Ja, ujë nuk kemi. Ujë s'ka është sot. E di si do thonë ata që do na ndjekin, që ta bëri mirë do thonë se në vete duke... O, bo, bo, mu bë një gjë e keqe këtu. Shi si mu bë mish. Jo, s'o bë fajone, raki, të të si. O, ka se po jo 24 gradë më burrë, se Po në sa? grive. Sa desht? 21. Ja. Raki për të pi, burra ti kashtë. Jo, jo. Po, po. Me këtë vdes. Jo, absolutisht, me qenë kam vdek gjëra ata që kam pi raki. Po e ty s'të bën përshtypje fare kur e kalon Jo, se ata? veç, veç, knaq hap, ha? gërmas, hap, horizont. hapo këto, Entë e qelizat, gjak, çfarë janë, qelizat entë e e gjakut. Ah, Po kur e pi këta si duket gruaja? Gruaja, sikur ka qenë, a nuk ndryshohet. Jo, jo, se bota duket më mirë me këtë. Jo, jo, po të pishën dy tri gota, atëherë se ndryshon gruaja, se, Duket kështu. se me ftyrë tjetër. Çuna, ju betohem, është tritol. Çuna, me hëngra këta. Ja, ja, ja. E ça do bësh, do më dënosh? Jo, s'o punë dënimi, po i gotë robi kërko me raki, si bojo. Po s'rri kjo goja ime. E, po s'rri goja bojo, si. Ha? Më shef sa pi. Po shoh sa pi, se, se ke ulë gotën, si unë, ja. Ja, ja. Nuk të bëjnë gjë këtu? Jo, që të bëjnë aty e mo? E po gjë. Në Martanesh më kanë bërë. Ha. Ma kanë ble. Më i fëjnë, me, nuk, sa gjaja, nuk me vini njeti. Ju ju sa dush. Bëj shaka se nuk është e e rëndë. Nuk e rëndë. Po ça nuk është, po mu do që këtu. E kam kështu. Kasem, tregon një gjë tjetër për fshatin. Ça të tregoj për fshatin, fshatin, e, fshati ky që është. Ore, kështu me njëri tjetrin, a keni inat që njëri e bëri shtëpinë më lart, tjetri më Jo, inat mas Terezis, kush ka pare punë e bën, vilat, koncert bëjnë, ashtu, se sa, pse të kesh inat tjetrin. E ke menduar ndonjëherë të largohesh, të ikësh në qytet? Jo, se kom menu, po, mene mene jemi, prapë si prapë, Ku se, do të ikësh? po, e kam një shtëpi atje në Kamëz, E keni ble? Ja, kështu, bravo ju se e blini Kemi- ka një shtëpi. kemi në qytet. ba, Aha. por që, E pse nuk ikën? po, nuk iki pra se, nuk o kallaj me e lanë në vend tonë me Po, ikë. ta brakis. Në mas naj të brakis, mas naj klima herë kryesorja. Është e vërtetë. Ashtu. Si e nis ditën? Kur zgjohesh? Më trego pak. Ë? Si, më fal, si e nis ditën? Po, Qa orë zgjohesh? Jo, që është më bajë se si i kom Terezin në gjashtë, e, e mrapa ma, për gjashtë, bova kisit, kem atë punën. Kafen ja bën gruas apo ta bën? Jo, jo, kafe, o e bën gruja, e bën unë, pak rëndësi ka për punë me për i kafe. Po pse thua që jo, jo, atëre thua edhe ja bëj dhe ma bën. Po, të shtë vetë, kush t'jetë me gjirë? Po, Kush se t'jetë me s'është gjirë? thënë ta bëj vetëm gruaja, se jeni mësuar ju vetëm gruaja t'ja bëj kafe. Po jo, është se në gruja ka 700 punë, 700 punë, po. Edhe lodhe kujdes se gjitha. dhe shemish. Do e shembi po i merren me dhe kamerës, unë piva. A di si po më duket sikur po ikën kështu. apo Jo, po jo, ikën? jo, ato një të Pa mos mos e e bëj shaka se unë pi dhe një tjetër edhe Po, ky. bravo, shi tjetër. Jo, jo, prit. Bëja. Jo, jo, nuk bëhet kështu. Pjetë e para, pastaj e dyta. A, bukur, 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 mirë. Po, po dhe me meze pjetë rakia. Ha? Pjetë me meze rakia. Me meze, po s'kemi ku ta E, po marrë nga s'kesh ku ta marrësh, mos më detyro ma aty Kishim raki. pri... Jo, në mezen e bëjun. Jo, mos më detyro pastaj ta Në pi. mezen e bëjun, se e kom mishtë e keqet aty gati. A di si themi ne nga nga zona ime? Po? Ne themi kështu. Nëse do që të pish raki, ta pish me meze dhe Po, nuk të zë normale. kurrë dhe të kesh shoqëri të mirë. Po, shoqëria, shoqëria e piraki. Muhabeti e piraki. Muhabeti. Po. Po, i ne- Mua më zuri që me gremkën e parë. Ka zonë që se me të parën, për... Ato me fut në shën nuk qera. Jo, jo, a di se ta djeg këtu këtu? Po gjeg ato për përnara kjese, atë e pi ujë, po dhe mos gjeg. Aj zuar. A një zimet mira. Po çfarë jeti? Ti jo sikur puno, ke punuar në kooperativ, Po? si ke, sikur ke punuar oficer, Jo. agent. Më shef njërë mua sa do pi. Qa je, qa je. Po shiko të ime. E pive, mm, O, të both një, në shi po, në shi mushim tjetërën. Ashtu ma në dajtë u shtemnu. ka sem ku je. Unë prap jam mirë. A je mirë? Jo, jo, po ndaj, prit se s'do pi tjetër unë se do shkoj të bëj intervista të tjera, të m'japim. Jo, pa një gotë, ma e pirë robin jo. Se kja me dy komët. Me, a, jo, për zotin, jo, nuk A? pi më, jo, jo, nuk pi më. Robi se vjen me dy komët. Ty bravo të qoftë. Kam 4 vite që e bëj këtë emision. Po? Nuk kam lënë vend pa shkuar, nuk kam lënë shtëpi pa shkuar, edhe nuk më ka ndodhur asnjëherë. I kam bërë tap e s'më kanë bërë tap, kështu që të lumt. Këtë martanesh do ta mbë- E, ma bere me Jo, ile. s'ta bëra me ile, Për se zoti që parë do të dënoj me një kohë tjetër. Se që parë më the e piva. kur ta mushësh ti mushën dytën. Pije këtë me eksi tani, për mi, Jo, jo, ashtu se për, ti unë. për miq. Si, për miq, si. Se nuk u që bana unë, një thoni zoti i shtëpisë ishte lugat, piu dy gota, tri Jo, gota. thoni zoti i shtëpisë bravo i qoftë se e respektoj Po e respektoj, atëherë pim një, ti një, unë një, si, bëjë. Bujrëm. Ha. Ja, pije ti tani njëri pari, pse vetëm Po. ta pije para? Mm. Do pijet e, se s'kemi ka shkojmë. Jo, jo, se pi me atë. Ja, ja, mo, në si. Si jeni çuna mirë? A jam mirë kështu nga fytyra e skuqur? Jo, je shumë mirë. Jam mirë. Jo, jo. A di si S'ke në, hala s'ke në shumë gjyrë. Dëgjo. S'më tregove asnjë gjë tjetër për histori. Të tregoj. Thash më trego për histori. Më the Të vetëm tregoj. minierat. Pra unë do të them Martaneshi minierave. Po mirë, pse mjata ka pas. Martaneshi. Ka pas bujqësi, blegtori, miniera. Çfarë mbillet më shumë këtu? Çfarë prodhohet më shumë? Këtu më atë kohë ka qenë prodhu misri, Aha. fasulja, Mhm. po edhe groni. Ka qenë prodhu gjitha në Martanesh në atë kohë. Tash si mjell kush mo, mjell ka i copë parë me misër, ne? Se s'ka rob. Po ash ash. Ë? Ash ash. Jo, jo, nuk bëhet këtu. Nuk, Nuk bëhet. prodhohet, jo. Pse? Po nuk Më prodhohet. se- shikon në sy më. Po nuk s'kom qopë në sy hiqun, ma nuk prodhohet. Pse nuk është klima? Është A, fiks ja. klima për atë gjë. Ja, ba, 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 ba. Zona malore. Jo, jo, ja, punë nuk e lejojmë këne na që... Nuk e lejoni ju? Absolutisht. Ua, po para një jave u kap mor këtu. Kush u kap? Po, u Ku? kap që ishin mbje këtu, tek ku, ku janë këto malet e mëdhaja. Ku u kap? Se pas S'kom të gjujë dëgjova. E, jo, jo, ja, ta tregoj unë pastaj. Me, unë me policinë merrem se jam kryeplak fshati, e ne, Ah, prandaj. e ne, e ne nuk më ka thonë që urtim fshatin tonë u kap i kja gjonë, s'më ka thonë, Cili se është të më vejmë, të më qojnë galera mu. Të gacmoj ty. Cili është investimi i fundit që është bërë këtu? Në Investimi, që se e kryeplak, se tani më dole në temë ti mua. s'ka bo asnjë lloj investimi, apo ta një rrugë, atje sa është asfaltu në lagjen gjonë në Peshk, që lidhë ata dy fshatna, E në asnjë lloj investimi, janë bërë rrugë rurale, por që rrugë koti ku i thonë llapit. Hidrocentralet janë kthyer në një problem. Centralet janë kthyer, po i kanë bërë ata privat që kanë, po janë problem për ne, për ujëvaditës. Po, Gjithmonë problemi kemi pas, për arsye se me rrujtaj, po. në kohën e vaditjes. Unë mendoj që armiqt kryesor të natyrës janë hidrocentralet. Se i kanë tharë gjithë lumenjt. Normale që i kanë tha, por që me marrëveshje, prap si prap, Marrëveshje midis kujt? midis pronarit hidrocentralit e ne, që Partisë. kuj, çfarë partie? Po pronarit atij, pra me partit Kujt pronar, mor, po ti nëse je Pronari, pronari që ka Pranori central. zonës ti del aty protestë dhe thua nuk lejohet sepse më shkatron komplet ë, zonën. Pse nuk del ti në protestë? Po nuk aty? kam për çfarë dën protestën, pse se Se tu thanë lumenjt, nuk e ujë vaditës, për këtë të nuk um dalësh. ujë vaditës nuk më ka mungu për këtë mes për centrale, për arsye se me marrëveshje, pra kemi bërë kontratën A e keni bërë banorët me atë? me me pronarin e A, centralit. çfarë marrëveshje është kjo pa Ashtu, për arsye se në, nga maj, 15 maj, e deri në fund shtatorit, ujtë është i fshatit. Aha. Edhe kështu që E lëshon ai këtë. nuk ka mungu. O ka sem çfarë ngjyre ke syti? Se në ngjyrë mace, Të se shoh kuqe. natën. Po, Të kuqe. të kuqe. Tani më zuri më. Hajde, një tjetër. O, po, po, po. Do të thot gruaja me këtive më burr. Po letën thot që letë gruaja është nuk më rref gruaja të A pak. ke kamera këtu? Jo, jo, s'kam asnjë lloj Do thot kamer. çe ke këtë vajzë aty. Hë? Do thot pse me këtë vajzën aty? Po s'nok na prish mund hiç e për grut. Se si s'pyet hiç për gruan ti ç'është ky Po jo, po jemi marrë vesh, domethënë nuk më rref. Me dashuri e ke marrë? Hë? Me dashuri? Jo, kum çu jo 50 vetë me e marr. Pse? Po pse se s'në gjon të marr? S'ta jepte? E pra, Nga ishte? ne i çu nga fshati. Po pse e ti burri i mirë, pse s'donte? Po s'don të të ja. 50 veta për të marrë gruan. Po, Ti po, pas po, ke po, qenë të burrë, lute, për të, zot. lute, të ishe se kohë kooperativës kishte gra mjaft atëherë. E, E. Ishin gra të pa pare, pa hesap. po. E ty të vajti syrit e kjo. Po ja, ti, Kur e more pasaj si the, ama merde. Të them, më je plejtiki? Jo, për zotin, bo të them. A, atere, pa gjoje? Unë nëse Zak e je pi për dhe nesh. ata, dëgjoj, nëse e pi dhe ata, Ja, atere, pa gjoje, zak je për nesh. jo, jo, burnesh, e din ata se sa jam unë, po. Nuk e di, unë unë qofi këtu. Ora është 3. Po le, le, orën, ora Ora tre, është 3, herë. unë s'kam ngrënë as mëngjes as i gjë. A që E pa, nëse e ta, pi këta, më buk, shkatron. ta buk, domate të reqme, të shi, Po, po domate kështu tamam ke? Jo, jo, domate të shiste kështu nuk ka mos. Ore më jep një domate të kuqe edhe edhe një qep. Nuk ka, qep po, qep kom sa dush. Po ku i ke domatet? Po domatet e kuqe kanë maru këtu, se është koha aty. E, qep, vi unë, e ne i domate, i domate të ushqen, e? Ti mund thua çfarë të duash. E një çik, e një çik gjizë, e një çik djathë. Qep, që ti Lediona nuk je burrnesh, mund thua çfarë duash, po unë atë nuk e pi se mua që tani po më merren mend. Jo, më të merren mend pra e gjë? Po ti i bie të më duash të më duash të keqe, se unë jam në jo, timon. Jo, më jam në timon është jaj. Jo, jo, jam unë. Jo, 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 ta garantoj unë atë punë, o jaj. Hajde vem bast. Ta marr gjithë shpinë unë me këtë bastin. Jam unë në timon e kam makinën lart. A që me këtë cunin, ky nuk ka ashtu Se ku e ke, nuk e di unë për me si unë, për, për, për një që shofin aty, shofin Jo, jo, na solli këtu tek ty, se nuk e di a shpinë. Për shpia një, jemi komshi na me ato. Makina ime është lart. Jemi komshi me ato. Si mendje ka si me që... Jo, jo, po sa e vërtet, se s'kom pa, ke ardhë me, me atë mirë, me mashinë tjetër. Këtu kalova. Ke, ke ardhë me mashinë tjetër, këtu që e shumë se ardhë mirë i këtu foli me mu, që e shuri këtu. Po. Eh. Po, po, unë jam me makinë tjetër. Ju kaluat me mashinë tjetër, që e mirë i të se jo, po se... Unë? Nuk e di unë se kush jam, jo fëmijën se zbriti prej mashinë erdhi këtu. Eh, prandaj pi rakin. Më nga fëllish. Më veri ja bere, nuk e bere. Hop, me fund. Pije, pije këtu di. Po që shi unë? Pije me fund se do ta pi. Shi, he? Pije me fund. E pi ti ta pi unë, me fund. Jo, jo, ta pish ti, jo, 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 sa të I zoti shpis. I zoti shpis, po, po. I zoti shpis nuk i bën hile mysafirit. Jo, nuk i bën hile mysafirit. Kam po. ardhur në Martanesh, në Martanesh nuk të respektoj. Po, po, do thosh i nisi i zoti shpis të shtë lugat. Më mirë, ngreti pak më gjymsë që ta... Do thonë që i zoti shpis që janë ka... Jo burri mirë. E, e, po ja ashtu pra, po, ha, Pija. ha, ngreti Hajde he, ta pim bismillah, hajt, Hajde ta pim kështu. hajt, ha. O pra më, O, ç'ma futi Kazemi. jo, jo. Ha, vazhdo, vazhdo, vazhdo. A le pim me fund. Ne, shi, se bish kur ta husëve dini. O, sy jeshil, hajde fute, pije. Opa. Mm, mm. Absolutisht. Nuk bëhet fjalë, na bëhet mirë. Ndaj kryetar. Jo, më ke bërë të? Po. Je dënume? Më sill ujë. Po, po e pim rakin në gotë ujë. Pije një tjetër. Po, pije, po, po, e pi unë tjetër, po të mbush gotën tonë që ta pish ti. Disha, nëse do t'i japësh dikujt këtë lloj rakie... Po, për ropt e kom bëmë, për ta Jo. pi. Për ropt bëhet raki e mirë që mund të pi një për ilaç, e kupton të hapen, venat. E pra. Po jo kështu. Raki pra për pi. Nuk e faj se unë ngacmova vetë. Po jo më shumë puna e. Por që, bravo të qoftë. Tani ku e ke gruan? A gruaja është atje që lopa ke dhit. Ku e ka lopën dhe dhit? E ka që më Do shkoj t'i them dy llafe për ty. Që të thush, do i them dy llafe. Do më ngatru me grua dhe. Po, do... Tani do ta marr hakun. Do të më shis gruaja për jashtë. Do shkoj t'i them dy llafe. Ha, ba, ba. T'i them burri yt më ngacmoi. Ja. Do t'ja them. Jo, jo, jo. A më bere tap? Po e mbyll këtu këtë material në Martanesh, Kasem. Respekte. Gjithashtu. Faleminderit shumë që më dhe rakin. Rakia, rakia. që folëm eh, dhe biseduam për vendin tënd që ti e do kaq shumë, që thua që unë e kam shpinë Tiranë, po prap mendoj që të iki të mos iki sepse nuk lihet vendi yt. Normale, normale. Ishalla e rikthejnë vëmendjen në këtë fshatra. Rikthejnë në tjerët. Të rikthejnë dhe njerëzit e tjerë. Bëhemi sa më shumë. Se nuk ka si fshati për zotin. Ka ky ja që merremi me këto çunat për zot na bëhet qefi kja shofi më. Po. Por e të rikthen, rikthen. Lum ku e gjeni rob për të ulë me bëj ai muhabet. Bravo. Po edhe që investon këtu, po. edhe që rikthehet po vëmendja në fshat. Po a puna që kthehen, të investojnë rob, kthehen rob. A shikon TikTok këtu? Jo, e s'më hyn puna e TikToku mu, as jona, jo, unë shoh veç kush, kush më zojnë përgjigjen. Nuk i ke TikTokun? Jo, jo, s'e dua TikTokun hiç. Ka gjëra të bukura aty? Ne, po, ka budalliqe aty, më mirë. Pse jo budalliqe, pse bytën budalliqe quan ti? Jo, po si ta quajmë na, dhe po dhe dhe gjashtë në gjë, gjë e mirë. Po, gjë e mirë. Po, po, se m'u merr malli për të pa Ha, ma, ha, se s'të merr malli ty, po leri jo, këto ti. A, si e, jo. Mos gënje. Jo, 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 jo. Më shif në sy. Jo, s'më punë sy, shif. S'ke parë asnjëherë? Ha? Asnjëherë? Po, kemi pa budalliqe me ty pa Po si a ke bërë kështu ti? Jo, jo, e, e, të, të më së. Mos më jep për të pirë. Ikim, jam shumë mirë, mos mendoni po- se kam pirë. Ja, pak. Okej, po më merren pak, ne? E, pra, e. Po për zotin nëse... A, më përdore mirë janë ti? Ja, Maria, se si jam me... Ajde bëjmë kush ecën më drejt. Aj, po, po drejt, haj, me breshtor. Nuk pi në mëngjes me kafen? Elbete, si ma sërëzi, si e pi. Shiko, që të pish një gotë është ilaç, pastron. Po, normale. Ne ke thonë se është ilaç sak. E thanës, po. I mblidhni thanat vetë këte jo? Po vetë, vetë, se s'vjen në mbledh njeri. Do më japësh një lek tani? Ha? Do më japësh një lek? Lek? Ha. Po. Si, po i shtri dy durë. Edhe unë. Ha? S'ke? Po shumë ti marrë në shketi. Hudh, hudh, kush do hudh një lek? Kush do hudh një lek? Hali se për se ba me shketi, që? Majmë ka jënë në dorë. Këto të bërë rakia, e të pra. shkëndja vetëm për lek. Majmë ka jënë në dorë, jënë në të jënë në hiqe. Dëgjo, dëgjo, a e ke zemrën e mirë? Ta, që do lekët? Lek, leku i prish njerëzit. I çmen? I çmen. Ja, e mu s'kom me më çmen, unë kom sa për të hangër bukë me me nuk çmenem. Aq, po të kishe më shumë ti, pu, pu, A, do ishe çmen? Do flije kështu. Jo, jo, e fle rahat, rahat unë. Si fle rahat? Si... Përmbys fle apo kështu barkë? Ja, kur, si të të fol ma, kur fle përmbys fle më Me plakën, a? Me plakën të trimi? Ja kthen kurrizin apo Jo, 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 mo në më më Jo, jo, Sa duheni, si jeni mërzitur, mor burrë? Ha? Nuk jeni mërzitur. Po që të mërzitur? A jem dorën. Respekt. Të mira, mi Gjithë të mirat. Ikëm, pafshim.